Jemi sërish të bashkë në transmetim të drejt për drejt në hapësirën e të ftuarit të ditës. Tani me mua në studio sot është avokati mirë njohur zoti Spartak Ngjela. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio, gjithmonë kënaqësi t'ju kem këtu zoti Ngjela. Mirëdita. Do doja të nisja diskutimin me ju me një lajm të fundit që në Fact News 24 ka përcjell vetëm pak momente më parë. SPAK ka nisur zoti Ngjela verifikimet për ish agentin e FBI-s, kjo pas kërkesës së depozituar nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike zoti Gazmend Bardhi dhe ka qenë kreu i SPAK zoti Altin Dumani, i cili ka njoftuar nisjen e verifikimit, ka thënë, duke i dërguar një shkresë zotit Bardhi ku i kërkon dokumentet që ai ka në dispozicion nga drejtësia amerikane. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që procedura e tij është që ai verifikon. Nuk do t'ja di ai se çfarë ka ande, çfarë ka këtej. Verifikon çfarë? Sipas ligjit shqiptar. Mbasi bën denoncimin, bëhet verifikimi i denoncimit në lidhje me provat që ke dokumentat. Mirë, ai ka kërkuar mirë çfarë ke, që unë të filloj procesin, nuk ka filluar procesi penal. E kuptoj. Pra po verifikohet ajo që ka thënë zoti Bardhi. Procedura e hetimit është një moment verifikimi, pastaj vjen një moment i fillimit çështjes penale, pastaj vjen një moment e marrjes së pandehurit të personit që akuzohet. Kjo është fillim. Po me që problemi është me Ramën, Rama ka denoncuar ai. Po. Po e me për faktin që është me kryeministrin shqiptar, thotë po verifikojmë, bjerëmi dokumentat, thotë ai, çfarë dokumentat marrin nga Amerika ai? Tani, ka një akt akuz, apo jo, dhe në këtë akt akuz, përmendet disa herë emri i kryeministrit të Shqipërisë. Ora, jeni në vetë, as jeni vetë, zotit Rama. Përmendet, zonjë, ka një të drejtë ndërkombëtare në botë, për ku e njohin këta. Çështja penale kryesore ka filluar në Washington. Pa. Që do drejtohet, mund të drejtohet një gjykate federale. Për një përfaqësues të lartë të tyre, i cili ka takuar kryeministra, ministra ka takuar sa dojej. Ju do gjeni provat, provat s'keni, kanë ata atje. Tani ju si mendoni që në qofë se deli implikuar Rama, ata nuk e ekstradojnë Ramën? Do të ekstradojnë, thoni, thoni ju. 100%. Pra nëse deli implikuar kryeministri, do të ekstradojnë. Deri se ka një proces penal, çfarë nguten këta? Çto bëjnë këtu këta? Ku do t'i gjejnë provat? Po nëse nis këtu një hetim për këtë çështje. Nis hetimi se do prova. Po nëse gjenden provat e kam fjalën dhe nis edhe këtu një hetim. Bëhet paralelisht edhe me hetimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe këtu për të njëjtën çështje. Zonjë, ky është kryeministri i Shqipërisë. Ju nuk po e merrni si një krim që ka kryer në Shqipëri. Ju po e merrni për një krim që ka kryer në Amerikë. Quo vadis domine? Ku shkoni? Logjik popullore. E kuptoj. Para ishte detyruar me që kryeministri thotë në me çfarë keni. Kur ti tur thot ai çfarë ka, do bisedojmë. Pra, ne tani zot. Mos e zgjat më sa shkot. Jo, që po ta kuptojmë, pra ta kuptoj edhe publiku. Pra ne tani jemi në fazën e verifikimit të denoncimit që është bërë në SPAK nga zoti Gazmend Bardhi. Kaq apo jo? Nuk kemi të bëjmë një hetim nga kanë fjalën. Denoncim tani kundër meje? Asgjë s'ndodh. Do verifikojnë ata, thot bjer provat. Kësher, s'ka filluar çështja penale, si gjë nga kjo. E kuptoj. Merren provat, nuk do të përsërisë të njëjtën gjë. Merren provat, pastaj fillon çështja penale, pastaj shikohet merret apo s'merret një individ nën akuzë. Po provat që disponohen. Po ku ka prova këtu tani mos e zgjasë. I bie ato që janë dhe publike apo jo, apo mund të ketë prova të tjera në gjykimin tuaj. Ku i gjeti provat Shqipëria për shefin e FBI-s? Jeni në vetë, jeni në vetë. Ku di unë, u zgjidhje kur të dalin atë më thuaj. Pse do bëjmë romanën e këtu? Novela? Pra i bie zoti Ngjela me pak fjalë. Letërsi do bëjmë ne apo juridikisht? Duhet të mbarojnë hetimet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pastaj ndoshta fillojnë hetimet në Shqipëri. Them unë gjë. Këta nxitaren kanë kot për të treguar që jemi me që i ka akuzuar Saliu që jeni me Ramën bëjnë këta. Janë gjëra politike, po instituti i akuzës ka të drejtë të thotë bjer provat. Ka marrë fund kaq është kjo. Çështja është në Amerikë, ta shikojmë. Kur ti dërgoj provat, më falni, provat. SPAK-u ai më merr në fran mua, çat trasun kot. E kuptoj. A tjetra është letërsi. Nuk është jurisprudencë. E kuptoj. Zoti Ngjela, po doni u bëjon një novelë dhe futu Rama andej ka marr këtej, ka bër këtej, pa qenë novelë. Do ta lexoja me shumë kënaqësi novelën. Novelë si çdo libër, po. Akt akuza që është dhe publike, për ish zyrtarin e lartë të FBI-s komentohet në Shqipëri, zoti Ngjela, si maja e icebergut. Pra s'kemi parë gjë akoma. Po opozita, ata që e komentojnë
ata akt akuz. Ju, si ekspert, ju lutem, i njohuri keni gjë i fushës të jurisprudences, më thoni, keni gjë nga Washingtonit, të bisedoj una, po keni novelat shqiptarve? Ja pra, kemi këtë akt akuz. Akt akuzën e kam parë, okay. Dhe nuk ka lidhje fare me Shqipërinë deri tani. Edhe pse përmendet emri kryeministri. Përmendet emri kryeministri në kuptimin që ai ka takuar, por përmendet shumë, vetëm kryeministri. Më kuptoj. Më i zonjë, dëgjoni do të themi ja.